e të mershme. Ajo ra nga shkallët dhe pësoi lëndime të rënda, e kur u zgjua nga koma, nuk njohu as të dashurin e saj. Një modele e cila kishte mbetur me një vrim masive në kokë pas rënjes nga shkallët, gropën e krijuar e kishte mbushur me anë të një printeri 3D. Siç shkruajnë mediat e huaja, bëhet fjalë për Francesca Burr, e cila kishte mbetur me 5 fraktura në kafkë, një hund të thyer dhe nofull të dëmtuar pas një rënje horrori në shtëpinë e nënës së saj. Pastaj 27 vjeçaria u gjen në fund të shkallëve me gjak që i dilte nga syt, hundët dhe veshët e saj. E më pas, ajo është përballur me 3 operacione në të cilat kirurgët me kujdes i kanë larguar fragmente të vogla kockash nga truri i saj. Më pas, asaj është vendosur një plak titani në kafkën e saj, me ndihmën e një printeri 3D. Megjithatë, rruga e rimëkëmjes u provua e vështirë për 27 vjeçaren, e cila kur u zgjua nga koma nuk e kishte njohur të dashurin e saj e as nuk i kujtohej divorci i prindërve të saj.